nga njëri i cili pasi ka rëmbyr me ushtrin e me ushtrin e patronazhiste terrorist të kuq. Nuk them se çdo patronazhist është terrorist i kuq, por një pjesë e tyre janë sjellë si terrorist të kuq në zgjedhje, sepse kanë terrorizuar njerëzit tanë. Sepse i kanë kërcënuar dhe u kanë thënë nëse ti voton për këtë kandidat, ti do kesh këtë i kanë numëruar të gjitha. Ky njeri që ka ardhur pushtet në këtë mënyrë, ky ushtron terror mbi ne. Ky qytani ka filluar të manipulojë, ka filluar manipulim në zgjedhjeve. Dhe mendon se ne do i bojkotojmë, ne s'bojkotojmë zgjedhje, jo. Jo, do përballim me të ne. Jo, do përballim. Ne kemi të shejt votën. Dhe absolutisht do i bëjmë, ne do bëjmë gjithë shka që shqiptar të votojnë të lirë dhe mos ja u prek kush votën. Fillon dhe mushk sala dhe stadiumin me fëmi, me fëmi shkollash fushat. Së është partia shtet. Partia shtet nuk njef asnjë kufi, gjithë Shqipëria, ne nuk i përkasim Shqipërisë. Populli tjetër jemi. Nuk ka ligj për ne. Nuk ekziston kushtetut. Nuk ekziston asgjë. Prandaj edhe ne kapemi fort tek vota. Ne kemi votuar 90 orë gjersot më shumë se çdo forcë tjetër politike në historinë e këtij vendi dhe prap do votojmë dhe do votojmë. E si do votojmë ne do i kthejmë shqiptarëve votën. Kështu që këto primare duhet t'i shohim si një proces shumë transishëm, jo vetëm për ne, po për mbarë shqiptarët.